Ratifikimi i marrëveshjes për bashkëpunimin ndërkufitar, pjesë e programit IPA 2, edhe pse bëhet fjalë për para të Bashkimit Evropian të Ardhurën në Shqipëri dhe Kosovë, nuk ka kaluar lehtë në Komisionin e Jashtëm. Deputeti Bashkim Fino ka kërkuar nga drejtoria e programeve IPA në Ministrinë e Jashtme më shumë detaje mbi këto financime në mënyrë që ligjvënësit të jenë të informuar për atë që votojnë. Këto alokime të fondeve 2016, ku janë, ku shkuan dhe çfarë është bërë? Cilat janë lista e investimeve? Unë nuk e kam këtu. Shqetësimin e Finos e ndau dhe kryetaria e komisionit Mimi Kodheli, e cila u shpreh se nëse këto financime janë të dështuara, atëherë deputetët nuk kanë pse t'i miratojnë. Outputi që del nga këto projekte mund të lërë për dëshëruar. Nuk ta miratoj këtë 15% më. Drejtoria Daniela Çekani u shpreh se parlamenti miraton vetëm rregullat dhe fondin e përgjithshëm, por nuk mund të ketë më shumë informacion sepse sapo është hapur thirrja për aplikime dhe nuk dihet se ku do shkojnë financimet. Sigurisht miratohen më parë alokimet vjetore dhe më pas janë projektet që përzgjidhen. Në fund deputetët socialistë, edhe pse me rezerva, e miratuan këtë projekt ligj. Zonjat nderuara, punë të mbar. Faleminderit.